Dhuna në familje vazhdon çdo ditë të shënoi rastet e reja në Durrës. Vetëm 24 orët e fundit, drejtoria vendore e policisë njoftoi se janë arrestuar 2 persona, të cilët akuzohen se rahën partneret e tyre. Komisariati i policisë Durrës arrestoi në flagrancë shtetasit me inicialet LL, 60 vjeç, banues në Durrës, pasi akuzohet se ka ushtruar dhunë ndaj bashkëshortes së tij. Po kështu mësohet se është arrestuar shtetasi me inicialet AT, 40 vjeç, banues Ponodurës, pasi ka ushtruar dhunë ndaj bashkëtuesës së tij. Materialet proceduriale për këto dy çështje i kaluan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë të jurisdiksionit të përgjithshëm Durrës për veprimet të mëtejshme.